Sektori I librit për fëmijë ka nisur të tërheqë vëmendjen e lexuesve të vegjël pranë bibliotekës publike në qytetin e Durrësit. Veç lexuesve të verës, që konsiderohen lexues që regjistrohen dhe frekuentojnë bibliotekën gjatë pushimeve verore me librat që japi mësuesit, lexuesit e rregullt, ata që quhen miqtë e librit, po rriten në numër. Sipas specialistes së bibliotekës Elmira Kamberi, familja si prindërit, motrat ose vëllezërit më të rritur janë shtysa më e madhe që shtyn fëmijët drejt librit. Familjet janë ato që në vogli përpiqen që të blejnë librat e parë, të ndërtojnë një mini bibliotekë, ju lexojnë vetë, i sjellin këtu kene. Ose motrat dhe vëllezërit e mdhenjë shërbejnë si një shembull shumë I mirë për ta, duke ardhur me ta me shokët. Sot nuk vinë shumë me shokët, po do të thonë me ata që janë pak më të mdhenjë, sikur ju kultivohet dëshira për të lexuar. Tu nuk po fusim punën tonë të organizuar si procedurë punët të cilën e kemi të vazhdueshme. Po dëshira e fëmijëve për të lexuar është përgjithsisht e kënaqshme. Ajo thot se sfida e familjes, shkollave, por dhe vetë punojësve të bibliotekës janë që të shtohet numri lexuesve të rregullt. Ka një pjesë fëmijësh, ne I quajmë lexues veror. Ata vinë kryesisht në bazë të listave që mësueset e shkollave ju japin edhe I orientojnë për vitin që do të vi. Ka një listë librash të detyrueshme për të zhvilluar gjatë vitit, gjatë programit mësimor, kështu që nxënësit vinë të rreqin ato dhe gjatë vitit nuk frekuentojnë. Ata që ne I quajmë lexuesit tanë me plot gojen janë lexuesit që frekuentojnë gjatë gjithë vitit dhe marrin jo vetëm letërsi artistike për kënaqësinë e tyre, po edhe këto që sapo thash. Pranë sektorit të librit të huaj, fondet nuk ka munguar ndër vite dhe ato janë në dispozicion të lexuesve dhe sipas specialistes së librit të huaj, Ende Lazeri, të gjithë kemi detyrë t'i orientojmë fëmijët drejt leximit. Fondi është mjaftueshëm I konsiderueshëm në gjithë huaj. Është kryesisht është libri dhuruar, por është bërë dhe blerë e tre vitet e fundit, ka kërkesa, dhe ajo që më bënë përshtypje është që fëmijët, tani që ndjekin dhe kurset dhe gjithë të huaja, janë më të prirë për të marrë librin, sepse ato që mësojnë, arin të I përvecojnë edhe të përmjet librit lexuar. Ajo apelon fëmijët që të bëhen miqtë të librit në përmjet kamerës të televizionit Adrianet. Duhet ta frekuentojmë më shumë. Sepse është një fond I konsiderueshëm, është fond falas, është fond I mrekullueshëm që ka për të gjithë, si për fëmijët ashtu edhe për të rritur. Të lidhur me botën e internetit, fëmijët sot kanë nevojë që të rriqen edhe ndaj magjisë së të lexuarit.